I quan lojra fjalës qëndrime dit pas dite të qeveritarëve dhe me bindje u thot se kur e kishin informacionin, nuk rendën në kërkim të provës, por e lanë drogën që tu ikë. Ani po thonë, ka patur informacione, por nuk ka prova. Po thonë, ka patur avion, por nuk ka prova se janë mbushur me drogë. Me fjalë tjera, me qenë se nuk i kapim, nuk ka prova. Një qeveri e përgjegjshme dhe dorë jashtë nga skandali nuk mund t'ja lejonte kur vetës të fliste kështu. Informacioni është hapi parë për të shkuar drejt provës. Vetë informacioni është një lloj prove. Prova aty ka qenë, por e kanë lënë livadhis. Lulzim Basha nuk e kurseu ironin ndaj autoriteteve shtetërore, kur i pyeti se nëse avionët privat që ulën nga Gjadri në Divjak apo Kardhiq nuk transportojnë drogë, atëherë me çfarë sporti merren? A mund na thonë çfarë është sporti me cilin merren këto avion? Çfarë transportojnë? Çfarë din provën? Dyshja Ramameta. Mos vallë kanë pritur që droga derdhet rrugës? Edhe kjo provë do të dalë, mos mërziten. Endërsa kjo çështje ka dominuar politikën e dy javëve, situata ekonomike lexohet si gjithnjë më e rëndë nga kryetari i opozitës. 38% të ardhura më pak në 3 muaj është shifra e saj. Negative është edhe shifra për punësimin. Të ardhurat nga sigurimet shoqërore për periudhën janar-mars të vitit 2014 rezultojnë 5.8% më pak. Ose punësimi në vend në këtë 3 mujor ka rënë me 5.8%, ose evazioni i administratës tatimore është rritur me 5.8%. Për ata që lodhen nga shifrat, kreu i së djathtës përdor dhe gjuhën e thjeshtë. Aq sa mund mbulohet dielli me shosh, aq mund mbulohet e vërteta ekonomisë me propagandë, me llafe, me akrobaci, xhonglime apo regji qendrore. A mund na thonë çfarë